Prindi para se ta japi gocën e tij apo vajzën e tij, duhet të shohë dhe të hetojë atë për atë person ku do t'i japi, a është i aftë ai për të qenë i martuar me vajzën e tij apo jo? Profeti Ali sallallahu alaihi wasallam na tregon një hadith, thotë ai person i cili ju vjen dhe është fetar i mirë, që e ka frikë Zotit, thotë martoheni vajzat e juaja ose përndryshe thotë do të ndodhi fitnë në tokë. Ç'kuptojmë këtë fjalë? Pra nëse dikush juve ju vjen, pra flasim zanafil kur vjen për t'u martuar, ora do vi ky person, kush është ky? Njëri me lek, se kjo është ajo anë kultura, hasa është me lek ky, ka pozitë ky, ka makina ke shtëpia ky. S'na intereson asgjë për këtyre. Pyetja që duhet bëj prindi realisht kur dikush vjen dhe kërkon vajzën e dikujt, pyetja është, ora si e ka marrëdhënien ky me Zotin e vet? Se i njeri që s'ka marrëdhënie të mirë me Zotin e vet, çështë e ket marrëdhënie me gocën tatë? Ndoshta ti hutohesh ose verbohesh duke thënë është njeri me lek, ka pasuri, po ta merr gocën dhe ta kthen kufom. Ta merr gocën dhe ta lë sakat. Më mirë të jetoj goca me ty, i nderuam dhe i respektuam, se sa me i palaço të tillë, njerëz që s'kan vlera, s'kan dinë as iman. Prandaj zanafilla kjo fillon që kjo gjë, procesi i këtyre problemeve fillon që kur njeriu do të martoj vajzën e tij. Ora hetoje me çim po kujt po ajo vajzën. Ne themi që flasim ose përshpërisim për dikon, është i mirë apo s'është i mirë. Kur tjetri i bi derës dhe i thot që du vajzën të atë, i thot prit stop, je, kush je? Nga vjen? Qa familje ke? A ke fe ti apo s'ke fe? Ke moral ti apo s'ke moral? Ke sjellje ti apo s'ke sjellje? Po ka lekë, s'na intereson lekët. Se në momenti kur humbasin këto pytje ndaj dikujt, ore, kush është personi, dhe ti hecën me atë logikën, ore, ka shpigy, ka lekë, apo ka pozit ky, pastaj mos prit që ore pse ndodhi ky fenomen. Ndodhi sepse ti që në start e fillove gabim. E dërzove vajzën tënde, pjesën e trupit tatë ke i njeri që se meriton të kurat atë vajzë. Dhe pastaj ndodhin, çfarë ndodhin? Ndodhin këto, jo rafjet, jo dhunimet, jo vrasjet, e kështu me radhë. Që i ngjojmë për ditë. Për ditë, në vendin tonë i ngjojmë këto fenomene, i vrau grunë, vrau këte, vrau atë, pse, sepse që në start fillun çështjet gabim. Prandaj, dhe profeti Alayhi Salatu Wassalam neve na ka orientuar dhe na ka treguar që në fillim, që nëse dikush ju vjen, thot zgjidhni atë që është fetar. Kjo është më mirë për të. Pra, thot profeti Alayhi Salatu Wassalam për katër gjëra thot mund të martohet personi. Për fenë e tij, për bukurinë, për priardhjen dhe për pasurinë. Thot, po zgjidhni fenë se kjo do të jetë më e mira për ju.